e ri sjellim edhe një herë atë qëndrim për të kuptuar a ishte viktim Safet Gjici, se disa po e trajtojnë edhe si viktim të ati Kurthi që ai e shprehu edhe në statusin e tij dorëheqës. Tani po e them fjalën e fundit, po e them të parën. Nuk mund të jesh viktim edhe nëse të kanë provokuar për vepra të tilla. Pra në zyrën e shtetit, edhe nëse provokohesh, nuk përjashtohesh nga përgjegjësia. Çështja është nëse kemi përgjegjësi penale, përgjegjësi politike, përgjegjësi administrative apo përgjegjësi etike. Së pari do të rëhiqa vëmendjen për tre gjëra shumë të rëndësishme të pa thëna nga publiku në këto dy ditë. Dje ka ndodhur dy ngjarje, por që vetëm njëra ka marrë vëmendjen. Ngjarja tjetër është legalizimi i kanabisit me vendim të Këshillit të Ministrave për arsye shëndetësore, por që s'ka marrë fare vëmendje nga media. Vim të çështja e dytë. Po ka kohë për kanabisin, kjo është ngjarja që ju mbi vendos gjithë të tjerave. Tani vim të çështja. Tek standardi, Safet Gjici ka përgjegjësi edhe sikur tjetë provokuar. Në standardet europiane, edhe e-maili i punës nuk mund të përdoret jashtë orarit zyrtar apo të shtunë e djel, apo për arsye private. Nëse një zyrtar në BE përdor për arsye private e-mailin që ka me adresën e institucionit, ai përjashtohet nga detyra. Dakord. Madje BE-ja ka futur një rregull që edhe SMS punonjësve apo mesazhe nuk mund të çosh jashtë orarit të. Po këto janë standardet europiane. Pra këtu e ndajmë përgjegjësinë politike, administrative dhe etike për Safet Gjici. Shumë dakord, po.